Уже доготает. Până ce vii tu la voi aici. Să pușchi adres. Un empeceram și împăcuie. Am scambat o intervistă pentru capcie între tale, eu mi-am dat așa. Tablet. Po e bleni unë pishëm. Po çe bëj? Po për t'u la. Për t'u la me ne atë dhe kur na vi me ne atë deri këto. Ku çka? Ne më shkon ndër, më duket. A keni mundësi ekonomike për ta përballuar këtë situatë? Unë jam invalid. Kine 50.000 lekë më, te kam pa punë, ky fëmijën e gjen dhe gjykoj vet. Ky vjen e ku vjen. Te shtorbushat e Edi Ramat. Mas tudo, mas tudo,